Eljanos, atëherë, do ta nisim me Lindjen e Mesme, ashtu si thashë, e cila po përjeton një nga momentet më të rrezikshme të viteve të fundit dhe sulmet me raketa dhe bombardimet kanë përfshirë disa vende dhe sigurisht tensionet tashmë po rriten çdo orë, ndërkohë shumë analistë po paralajmërojnë se ky konflikt mund të ketë dhe pasoja shumë të mëdha se sa një luftë mes dy shteteve. Eljanos, fillimisht, si e ke parë të gjithë këtë konflikt tashmë midis SHBA-së dhe Iranit dhe nga ana tjetër mendon se kjo luftë është tashmë fillimi i një përplasje të madhe mes fuqive botërore? Atëherë, siç e dimë, në 28 shkurt 2026, forcat e armatosura të ushtrisë amerikane dhe asaj izraelite, me iniciativën e qeverisë izraelite, të kryeministrit ultranacionalist Benjamin Netanyahu, kanë filluar sulmet kundër infrastrukturës ushtarake, infrastrukturës së transportit, asaj energjetike, po dhe kundër kundrejt objekteve civile, siç e dimë me shkollën e vajzave që u bombardua dhe me objekte banimi që kanë e kanë çuar numrin diku tek 120-150 viktima civile deri më tani, të paktën në Teheran. Mm -hmm. Situata ndonëse shumë analistë uh, kanë qenë skeptik për një eskalim të tillë që po ndodh aktualisht, uh, i kishte dhënë premisat dhe të gjitha shenjat se kishte për të arritur në këtë pikë, siç e dimë Izraeli me luftën e tij, programin e tij agresiv ushtarak, i cili është shpallur publikisht prej qeverisë izraelite dhe mbi pikat e tyre strategjike që ata kanë kërkuar të eliminojnë ose të arrijnë, pra objektivat flasim, ë konfrontimi me Iranin ishte njëra prej tyre. Dhe më shumë se sa një iniciativë e amerikanëve, pasi gjithë opinioni kryesisht publik është i fokusuar te SHBA-ja si superfuqia që ka hyrë aktualisht në luftë, zyrtarisht ata janë në luftë me Iranin, siç e presidenti Trump e ka deklaruar. Ë iniciatori, siç e thashë, dhe fillimi i gjithë kësaj, le të themi kasapane që ka nisur tani në Lindjen e Mesme, mm -hmm. dhe që po eskalon te çdo ditë e më shumë, çdo moment e më shumë, jo çdo ditë e më shumë, ë ka qenë Izraeli dhe qeveria izraelite. Konfrontimi drejtpërdrejt, bombardimet ilegjitime dhe kundrejt çdo ligji ndërkombëtar dhe kundër kartës së OKB-së, që kanë deklaruar dhe shumë liderë dhe organizata botërore, ka çuar në atë që ne sot e kemi një fakt të kryer dhe që po na impakton të gjithëve ekonomikisht, politikisht dhe sigurisht ushtarakisht, duke folur për vendet e gadishullit arabik, po mhm. njëkohësisht edhe për vendet e Mesdheut, siç e dimë, bombardime kanë pasur edhe në Sri Lanka, së fundmi në Oqeanin Indian, pra në një shtet që është në kufi me Indinë, një nga superfuqitë botërore, ka pasur bombardime në Qipro, ndonëse të pakonfirmuara mbi kush ka qenë aktualisht iniciatori i tyre e të tjerë. Britanikët nuk kanë dhënë shumë detaje, ndonëse evidenca ka pasur që dronët kanë qenë izraelit, siç e dimë edhe në Emiratet e Bashkuara Arabe, në tentativën për sabotazh dhe bombardim të cisternave të naftës dhe rafinerive të naftës, në, për ndonëse në fillim u quajtën izraelit, u quajtën uh, iranian, dolën që ishin uh, agjentë izraelit të shërbimit të Mossadit, mm -hmm. shërbimit sekret izraelit. Pra, po shikojmë që lufta ka kaluar atë fazën e thjesht bombardimeve që ne jemi mësuar historikisht të shikojmë, pra 10-15 raketa, disa godina të shkatërruara, vrasja e ndonjë lideri, dhe ka arritur në atë që Ne po shikojmë edhe në konfliktin e armatosur Rusi-Ukrainë, në sabotazhe, atentate dhe në eskalim në vendet fqinje. Siç kemi parë dronët që hynë në Poloni vitin e kaluar e të tjerë. Dhe gjendja sigurisht sa vijnë edhe siç e përmenda më parë, po del si mund ta mund të themi jashtë kontrollit, amerikanët e kanë humbur kontrollin aktualisht, Gjendja nuk besoj që çdo njeri që shikon në, ose e ndjek në media e kuptojnë që kjo nuk është më një luftë e tipit si Iraku ose si Siria ose si Libia që amerikanët e mbyllën për diku te 3 muaj, 2 javë, zbarkuan trupat, diçka ishte precize, eficiente të tjerë. Ne po shikojmë që ushtria amerikane po tregon të njëjtin nivel mediokritetin se mund ta quajmë si ushtria ruse mhm. në Ukrainë. Pra bazat ushtarake amerikane, rreth 9 deri më tani janë sulmuar. Amerika sipas agjencisë turke të lajmeve Anadolu, kalkuluar dhe nga shërbime sekrete turke, nga imazhet satelitore, ka humbur gati 2 miliard dollarë amerikanë asete ushtarake në infrastrukturë ushtarake mm -hmm. në Lindjen e Mesme. Pa përmendur që bazat ushtarake janë goditur në Oman, pa përmendur që gjendja ka kaluar dhe disi komike, ku tre nga avionët ushtarakë amerikanë F-16 janë goditur prej forcave kundërajrore të Kuvajtit jo prej iranianëve. Mhm, e qartë. Elianos, nga ana tjetër, sulmi me dron ndaj bazave britanike në Qipro ka ngritur sigurisht dhe alarmin në strukturat ushtarake perëndimore dhe sigurisht që Qipro është një pikë strategjike për operacionet e NATO-s në Lindjen e Mesme dhe çdo goditje ndaj saj mund të ketë sigurisht edhe pasoja të mëdha. Mendon se rrezikon NATO të përfshihet drejtpërdrejt në konflikt pas kërcënimeve ndaj bazës britanike në Qipro? Atëherë, duhet theksuar diçka. Fillimisht, baza britanike në Qipro është një nga dy bazat evropiane që është goditur me dron. Baza tjetër ka qenë një bazë franceze në gadishullin arabik, që është sulmuar me dron, po pa dëme të mëdha, ashtu si baza britanike nuk ka pas një një dëm të jashtëzakonshëm ose humbje në jetë. Ë duhet theksuar fakti që Të dhënat mbi atë që ka ndodhur në bazën britanike, siç e përmenda edhe më parë, janë ende të paditura shumica. Mm -hmm. Ndonëse retorika e mbështetur nga Izraeli thotë që ata kanë qenë dron uh, Shahed, uh, uh, imazhe satelitore, pamjet filmike që kanë qenë dhe shumë të dhëna prej prove materiale të dronëve që janë eliminuar në bazën britanike në Qipro kanë treguar që droni nuk ka qenë një dron Shahed. Nuk ka qenë një dron iranian. Pra, konkluzionet akoma nuk nuk kanë dalë përfundimtare dhe nuk mund të themi se çfarë ka qenë dhe se çfarë impakti do të ketë. Impakti sigurisht ë baziku do të jetë që tani Qipro është në alert. ë Greqia, një vend i ngushtë me Qipron, ë ka ngritur avionët në ajër, edhe Turqia gjithashtu ka aktivizuar trupat ushtarake në kufi në Lindjen e Mesme, po edhe në kufi me Qipro, trupat detare për t'u mbrojtur ndaj çdo mundësie për një përsëritje të kësaj situate. Ë trupat e NATO gjithashtu kanë aktivizuar atë që ne e quajmë si kondin e emergjencës, pra atë mundësie potencialisht të lartë për sulme aksidentale ose të qëllimshme ushtarake kundrejt bazave aktualisht siç e thatë ju të Qipros që përdoren për operacionet ushtarake në Lindjen e Mesme. Po që kryesisht një pikë tjetër e rëndësishme që duhet përmendur është fakti që shumë analistë dhe ekspertë ushtarakë ka thënë që kjo mund të jetë jo një sulm iranian, po thjesht një provokim i bërë nga ana e Izraelit, siç e thashë me puset e naftës dhe me rafineritë e naftës në Emiratet e Bashkuara Arabe. Një tentativë e ushtrisë izraelite për ta eskaluar konfliktin, mm -hmm. duke qenë që sot Izraeli është i izoluar, duke qenë që shumë vende të NATO-s nuk kanë pranuar të hyjnë në këtë aventurë ushtarake që, siç e përmenda, është nisur prej qeverisë së Izraelit, nuk është nisur prej amerikanëve. Amerikanët ishin në Gjenevë duke bërë bisedime. Dhe në fillim ka qenë sulmet izraelite që u ndoqën me sulmet amerikane më pas. Pra, duhet uh, theksuar ky fakt. Dhe si mundësi kjo duhet lënë e hapur. Mhm. Pasi ne e dimë që kjo ka qenë taktikë e ndjekur dhe më parë për të eskaluar konfliktin janë uh, proces janë ndërmarrë iniciativa sabotazhi, iniciativa uh, sulmi për të futur shtete të tjera në lojë. edhe për ta hapur konfliktin më, më të gjerë, pasi ne e dimë që sot Irani ka treguar një mund atë që ne mund ta quajmë një forcë surprizuese dhe një rezistencë surprizuese kundrejt SHBA-s dhe Izraelit dhe njëkohësisht ka treguar se është i aftë të shkaktojë dëme jo vetëm materiale, po dhe militare dhe në jetë ushtarësh. Amerika deri tani ka humbur diku te 6 ushtarë amerikanë dhe 18 të plagosur, pa përmendur siç e thashë dëmet me miliarda dollarë të infrastrukturës ushtarake. E njëjta gjë ka ndodhur dhe me Izraelin me bombardimet, dëmet infrastrukturore dhe viktimat që ka pasur civilë nga mhm. bombardimet në Tel Aviv dhe në qytete të tjera. Kështu që unë do të isha skeptik që ne ta quajmë këtë një tentativë eskalimi, me thënë faktike, është shqetësuese, por është e qëllimshme, më shumë se sa një tentativë e Iranit për ta hapur luftën në gjithë Mesdheun, në gjithë gadishullin arabik e të tjerë. Pasi siç e dimë, Irani e ka bërë të qartë që sulmet do të jenë kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit. Dhe sigurisht bazave ushtarake, fasiliteteve ushtarake, jo kundër vendeve të tjera. Nëse vendet arabe do ta suportojnë në çdo lloj mënyre ushtarakisht flasim, jo nga bazat ushtarake, thjesht ushtarakisht Amerikën dhe Izraelin, atëherë edhe ato do të jenë objekte të bombardimeve. Siç ata kanë treguar që janë të aftë të bëjnë bombardime në Dubai, në aeroportet e Kuwaitit, Abu Dhabit e të tjerë. Kështu që mhm. E qartë, nga ana tjetër, pse Irani po godet objektivat amerikane dhe izraelite njëkohësisht, Elianos, dhe është kjo strategji ndoshta për të zgjeruar luftën? Një strategji për të zgjeruar luftën, kjo nuk mund të quhet në, në, në baza praktike, pasi mm -hmm. nëse ti je i rrethuar me baza ushtarake të vendeve që të cilat ty të kërcënojnë gjatë gjithë kohës, të vendeve të cilat të kanë bombarduar gjatë gjithë kohës, të cilat ushtrojnë presion ushtarak ndaj teje gjatë gjithë kohës, sigurisht që është e logjikshme që qeveria iraniane ka për të targetuar edhe për të sulmuar bazat ushtarake të vendeve armike, me të cilat ajo është aktualisht në luftë, pasi siç e thamë, Amerika ka deklaruar luftë të hapur dhe Izraeli kundër Iranit me qëllim për një ndryshim regjimi dhe për ta kthyer Iranin në një lloj prototipi të Irakut, një shtet kukull të amerikanëve dhe izraelitëve. Këtu nuk ka të bëjë aspak retorika të cilën njerëzit e quajnë uh, anti-amerikane ose anti-izraelite të tjerë. Këtu ka të bëjë fakti se Izraeli historikisht ka bërë provokime kundrejt Iranit. Siç e dimë, Lindja e Mesme sot është kthyer në kaos totalisht mhm. prej Izraelit. Iraku kaloi në luftë dhe pushtim, Siria kaloi në luftë civile, Jemeni është akoma në luftë civile, Sudani sot është i ndarë në dy shtete luftë civile, Libia në luftë civile të tjerë. Pra, siç e shikojmë, të gjithë Libani njëkohësisht në luftë civile dhe i bombarduar së fundi sërish nga Izraeli. Pra, sigurisht që kjo tentativë sulmi, eskalimi, targetimi të bazave ushtarake amerikane dhe izraelite është diçka e logjikshme nga ana dhe diçka me thënë që nuk besoj që ka nevojë për një një dije të madhe për ta kuptuar nëse ti je i rrethuar nga vende që cilat gjithë fqinjët e tu i kanë kthyer në gërmadha, gjithë fqinjët e tu i kanë çuar në luftë civile, gjithë fqinjët e tu i kanë shkatërruar totalisht dhe i kanë rrënuar ekonomikisht, sigurisht që kjo është gjë më bazike. E para, e dyta, bazat ushtarake amerikane dhe izraelite janë përdorur shpesh, siç e përmenda, për bombardimet që janë bërë Iranit. Dhe Irani nuk ishte ndërmend për ta eskaluar situatën në këtë farë pike. Siç e përmenda edhe më parë, bisedimet, siç e kemi përmendur së bashku në emisionet e kaluara, bisedimet mhm. po po vazhdonin shumë mirë në Gjenevë. Madje amerikanët dhe iranianët thanë që ishin produktive, pozitive, po jepnin shumë fryte e të tjerë dhe po arrihej një një marrëveshje. Ishte gati për të thënë një marrëveshje. Dhe presidenti Trump e përmendi që po bëhej gati për një marrëveshje të madhe, do të gjendej një ishte gjetur një një le të themi një gjuhë e përbashkët mirëkuptimi dhe ne e shikojmë që sapo ndodhën këto deklarata, sapo ndodhën që gjëra po venin mirë dhe gjithë kishin filluar të kishin shpresë që gjendja mund të mos eskalonte, Ne kemi sulmet izraelite dhe më pas ndërhyrjen amerikane, të cilët e, e kanë kthyer proceset e bisedimeve në Gjenevë në, në një farë thjesht maske për të fituar kohë dhe për t'u përgatitur për të eskaluar situatën në atë pikë që ne e kemi sot. Pra për të filluar sulmimet. Kështu që më shumë se sa një sulm thjesht sepse Irani po sulmon. Unë do ta shikoja se kjo është një përgjigje e ashpër e Iranit për aktin e ne mund ta quajmë me plot gojë të pabesë të amerikanëve që i goditën mbas shpine. Ndonëse ata po u jepnin dorën në Gjenevë, nesër i filluan të bombardonin, njëkohësisht për t'u hakmarrë për atë çfarë ndodhi, vrasjen e, e liderit të tyre, e cila është vrasje politike kundrejt çdo ligji ndërkombëtar, duhet përmendur, kundrejt çdo ligji ndërkombëtar, pavarësisht se ne mund të themi Khamenei uh, përdori dhunën kundër protestuesve të tij, shteti i Iranit është shtet teokratik, është shtet sovran i njohur në Kombet e Bashkuara dhe sigurisht uh, me plot të drejtë për të përfaqësuar atë mënyrë që ata zgjedhin të përfaqësohen. Mm -hmm. Nëse ata nuk kërcënojnë të tjerë sigurisht. Qartë, nga ana tjetër, Elianos, Një tjetër po. moment i cili ka ngritur tension ishte dhe incidenti me raketën pranë bazës së NATO-s në Turqi. Mendon se mund të përfshihet ndoshta Turqia në këtë konflikt pas incidentit që ndodhi ditën e djeshme? Incidenti në bazën e NATO-s në Turqi, po, në Turqi. Në, në bazë të të paktën raportimeve turke dhe të deklaratës së presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, mm -hmm. në është lënë në mënyrë, le të themi, praktike është lënë në heshtje, është në fillim me, me sa u raportua u mohua, më pas doli që kishte ndodhur vërtet, por që qeveria turke dhe ushtria turke nuk ka pasur një deklaratë të ashpër dënuese ose për të akuzuar dikë deri më tani të paktën. Turqia ndonëse ka dënuar jashtëzakonisht ashpër atë çfarë Izraeli ka bërë dhe fillimin e sulmeve izraelito-amerikane kundër Iranit, ë ka mbajtur një le të themi qëndrim krejt neutral deri më tani, një qëndrim fort të moderuar, ndoshta dhe praktik nëse mund ta quajmë, të cilët kanë gjithashtu kritikuar eskalimin e situatës në Lindjen e Mesme dhe kanë theksuar që sa më shumë që kjo luftë vazhdon, sa më shumë që këto bombardime, armiqësi dhe politikë jo logjike po emocionale, pra tani ndjenjat e kanë marrë revansh, nuk e kanë marrë më logjika, Lindja e Mesme do të kthehet në një rreth zjarri ku i cili do të na përpijë të gjithëve. Dhe deri më tani të paktën, Turqia zyrtarisht ka ndaluar amerikanët të përdorin bazat ushtarake dhe bazën e përmendur për bombardime ose sulme ushtarake kundrejt Iranit, gjë e cila ka ngritur sërish, siç e thashë, teoritë ose anën skeptike që vetëm pasi ata refuzuan që baza të përdorej, ashtu si Spanja, mm -hmm. ndodhën bombardimet me dron. Kështu që sërish mi shumë kritikë turk edhe analistë kanë thënë që ndoshta dhe ky është një tjetër provokim nga ana e Izraelit për ta futur dhe gjithashtu Turqinë në lojë dhe për ta futur atë në luftë edhe për të aktivizuar sistemet e mbrojtjes së NATO-s e të tjerë të tjerë. Që edhe NATO të përfshihet siç e thatë edhe ju dhe për ta eskaluar këtë situatën. Po pavarësisht kësaj Turqia ka mbajtur deri më tani, siç e thashë, qëndrim neutral, e kanë dënuar eskalimin edhe sulmin amerikano-izraelit, por nuk kanë pranuar në asnjë mënyrë që të hyjnë në, në konflikt ose të lejojnë përdorimin e hapësirës së tyre ushtarake, ajrore, detare ose bazave të NATO-s për sulme kundër uh, Republikës Islamike të Iranit. Qartë. Mirë, Elianos, për ta mbyllur, sepse jemi në fund, ndërkaq, përkundër gjithë gjithë këtij përshkallëzimi ushtarak, shumë vende po bëjnë dhe thirrje për ulje të tensioneve, por sigurisht edhe rikthimin në diplomaci. Por me sulme që vazhdojnë çdo ditë, ndoshta shumë kush dyshon nëse do të ketë ende pra hapësirë për negociata apo për diplomaci. Ti si e sheh, Elsiano, ka ende hapësirë për ndonjë marrëveshje mes të dyja vendeve apo spirali i luftës është jashtë kontrollit tashmë? Atëherë, duhet theksuar fakti që iranianët e kanë mbyllur derën e bisedimeve. Pasi siç e përmenda më parë, ë bisedimet po vazhdonin shumë mirë, produktive, u dekla, u deklarua shumë shpesh në media pozitive, u gjet një gjuhë e përbashkët më në fund e të tjerë e të tjerë. Dhe siç e përmenda më parë, iranianët u goditën me të pabesë pas shpine, gjë që ka shkaktuar edhe një atë që mund ta quajmë zemërimin më të madh nga ana e tyre pas vrasjes së liderit uh, Khamenei. Dhe ndonëse faktorët ndërkombëtarë, Spanja sidomos në Bashkimin Evropian siç e dimë, uh, Turqia, Rusia, Kina e të tjerë kanë bërë thirrje të vazhdueshme. për rikthim në bisedime, për një deeskalim të situatës të tjerë, gjendja nuk duket kërkund në këtë aspekt. Siç e përmenda më parë, emocionet e kanë marrë atë që mund ta mund të themi logjikën në revansh. Ë gjendja sa vjen eskalohet çdo moment më shumë. Impakti ekonomik nga ana tjetër që i luftës, miliardat e dollarëve të humbur të amerikanëve në infrastrukturë, fakti që Amerika sot paguan mbi 700 milion dollar për ditë për luftën, mm -hmm. çka që sipas statistikave të agjencisë uh, turke të lajmeve Anadolu sërishmi, fakti që ka pasur shumë viktima civile nga ana e Iranit, duket se të gjitha këto faktorë ekonomik, ushtarak, material dhe në jetë civile kanë çuar totalisht në një dromësim të dialogut midis dy shteteve. Dhe vetë Omani, Sultanati i Omanit, i cili ka qenë historikisht dhe për një kohë të gjatë iniciatori i dialogut midis SHBA-s dhe Iranit, në Oman para Gjenevës morën uh, pjesë dhe u zhvilluan disa takime midis uh, delegatëve iranian dhe amerikan, ka kritikuar ashpër lëvizjet amerikane duke quajtur një minim të gjithë procesit të paqes, të gjithë dialogut diplomatik, të iniciuar nga Omani, nga Zvicra, nga vende të tjera të gadishullit arabik ose botërore si Kina, Rusia e të tjerë, dhe e cila po na impakton të gjithëve ekonomikisht, me mhm. impaktin e jashtëzakonshëm ekonomik që ka pasur sidomos në Azi, ku Azia do të jetë rajoni më i prekur deri më tani, dhe të gjithë vendet aziatike kryesisht ato më, që kanë thirrur më fort, sidomos Malajzia, për uh, rikthim të dialogut dhe përfundim të konfliktit të armatosur dhe të eskalimit të mundshëm të situatës dhe sigurisht në vendet evropiane, të cilat sot janë në një përballje të drejtpërdrejtë me SHBA, siç e dim, Spanja ka mohuar dhe ka ndaluar përdorimin e bazave ushtarake spanjolle për sulmet ndaj Iranit. Amerika ka tërhequr avionët dhe ka pezulluar gjithë tregtinë me Spanjën. Vendet e tjera të NATO-s njëkohësisht janë shpall janë deklaruar neutrale ose të me pa vullnet për të ndërhyrë në të, gjë që ka shkaktuar sigurisht zhgënjim nga amerikanët dhe dialogu në këtë pikë, ndonëse është propozuar nga evropianët, siç e thash nga Omani, nga vendet aziatike si Malajzia, Kenia e të tjerë, duket se nuk qëndron kurrkund, përderisa emocionet e kanë marrë në dorë situatën dhe përderisa tashmë duket se kutia e Pandorës është hapur, dhe të dyja palët nuk kanë më çfarë të humbin. Irani nuk ka më çfarë të humbi tani. Negociatat dështuan, lideri i tyre u vra, izraelitët dhe amerikanët e deklaruan zyrtarisht ata në luftë me ta, pra çfarë ka për të humbur këtu? Pse duhet dialog? Siç e përmendi dhe ministri i Punëve të Jashtme të Iranit në një intervistë për një televizion amerikan së fundmi. Ë ne e zhvilluam dialogun, dialogu nuk dha produktivitet, ne u goditëm pas shpine gjatë dialogut. Pse duhet më dialog? Çfarë ku qëndron thelbi i dialogut? Mm -hmm. Gjë që sigurisht është potencialisht shumë e rrezikshme, pasi siç e dimë, nëse kanalet e komunikimit mbyllen midis palëve akto, aktuale në konflikt, mund të pritet gjithçka. Dhe si ajo që ka qenë shqetësimi i madh i Kombeve të Bashkuara dhe i Organizatës Ndërkombëtare të Energjisë Atomike ka qenë facilitetet atomike të Iranit, dhe të Izraelit, të cilat nëse bombardohen aksidentalisht me qëllim, me sabotime të tjera të tjerë, nëse do që ato bombardohen, impakti i tyre ekologjik, por edhe në jetë civile, pasi tek e fundit do të jetë një shpërthim si një bombë atomike, ë ka për të qenë i jashtëzakonshëm. Ndërsa impakti i eskalimit të situatës dhe ë dhe themi ë impaktit ekonomik të këtij eskalimi, ngushtica e Hormuzit, puset e naftës, rafineritë të tjerë, duket se do të sjelli rrjedhimisht një eskalim të situatës në kontekst jo vetëm rajonal, po edhe në kontekst mesdhetar, nëse flasim për rajonin e Mesdheut Lindor, në kontekstin e Oqeanit Indian, siç ju e përmendët me Sri Lankën, Indinë e të tjerë, e deri në trazira të brendshme në shumë vende, të cilat do të impaktohen jashtëzakonisht prej këtyre zhvillimeve dhe po impaktohen, siç janë vendet aziatike, sidomos Azisë Juglindore dhe të Evropës. Flasim Gjermania, Britania e Madhe janë më të impaktuarat aktualisht. Qartë. Ndalur sërish te gjeopolitika.